Në shtëpinë e shëndetit në Preshev, laboratori është pajisur me aparatin të cilin tani mund të përdoren më lehtë dhe në raste të shpejta si matja e CRP-s dhe glikohemoglobina që tregon nivelin e shiqerit në gjak në 3 muaj të fundit. Sipas drejtuesve të shtëpisë së shëndetit, aparati në fjalë është i rëndësishëm për pacientët e diagnostifikuar me sëmundjen e diabetit. Në shtëpinë e shëndetit në Preshev, laboratori është pajisur me aparatin me të cilën tani mund të përdoren më lehtë në raste të shpejta si matja CRP, proteina reaktive dhe glikohemoglobina që tregon nivelin e shiqerit në gjak në 3 muajt e fundit. Sipas drejtuesve të shtëpisë së shëndetit, aparati në fjalë është i rëndësishëm për pacientët e diagnostifikuar me sëmundjen e diabetit. Me CRP mund të zbuluan sëmundje të shumta akute dhe kronike, infeksione bakteriale, sëmundje të zemrës së infarktit, infeksione të zorrëve, artrite reumatoide dhe sëmundjet malinje, kështu ka deklaruar për portalin ton drejtori i shtëpisë së shëndetit, Driton Salihu. Po ashtu vlen të theksohet se tani tutje këto analiza mund të bëhen vetëm me një pikë gjaku nga gishti e që është ideale për fëmijët tonë.